Unë dhe ti Shpat ecëm në për shumë rrugë bashk, ishim shok klase. Ishim fëmijë të bekuar me prindër që na mbështeten në ëndrat tona për muzikën. Ishim adoleshent që provuam barën e popularitetit para se ta kuptonim çfarë do të thoshte ajo. Ishim dy të rinj që në betejat nga Shkupi të depërtonim në Prishtinë, Tiranë e kudo që ka shqiptar. Dhe ja dolëm, Shpat, ti ja dole. Sot kënga jote jehon në çdo qytet, në çdo shtëpi, në çdo zemër ku flitet shqip, sepse ti le shumë pas. Le muzikën që do të mbaj emrin tënd të gjallë për herë. Le buzëqeshjen tënde. Atë buzëqeshje që nuk u largua asnjëherë nga fytyra jote. Le porosin se të jesh i mirë, të jesh i pastër, i qetë e i dashur është vlerë e njerëzimit. Shpat Kasapi, miku ynë, kolegu ynë, ti ishe dhe do të mbetesh pjesë e një brezi të artë. Brezi që solli tingujt e parë të 1000 vjeçarit të ri. Do të vinë emra tjerë, do të krijon këngë të reja, por vendi yt, ndikimi yt dhe drita jote nuk do të zëvendësohet më kurrë. Dhe nëse një ditë Roeli vendos të ngjitet në skenë, unë do t'jem aty, premtoj. Do ta mbështes ashtu si dikur që ne mbështetëm njëri tjetrin. Ky shpremtimi im për ty. Pushoj që jetë shok atje, i buzëqeshur mes engjëjve dhe faleminderit që na mësove buzëqeshje. Faleminderit që na mësove se duhet të duhemi më shumë. Lam të mirë Shpat.